لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Falënderimi takon Allahut Azza wa Jall, ata e falenderojmë dhe vetëm prej ti falje dhe ndihmë kërkojmë. E falenderojmë Allahun Azza wa Jall për mjesi dhe dhuntit i cili vazhdimisht në gëzon dhe në dhuron. Kurse salavatët dhe selamët ja dërgojmë njeriut më të zgjedhur mbi si përfaqën e tokës, shpirtit më të pastër Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam, mbi familjen e ti të ndershme, në shokët e ti fisnik në mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar xhamatlit pranishëm, selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. E falenderojmë Allahun Azza wa Jall i cili na i mundësoi që të krijojmë ta 30 ditë të Ramazanit. Subhanallah, ditët ishin 30 ditë, na duke se ishin 30 orë ose 30 minuta. Dhe kjo na bën të kuptojmë, na jep një mesazh të madh se si shkojnë minutat, ashtu shkojnë edhe orët, ashtu shkojnë edhe javët, ashtu shkojnë edhe muajt, atë shpejt shkojnë edhe vitet dhe ndron jetën dhe njeriu i shkon jetën. Edhe tregon se kjo është i gëzum, është për t'i dhonë mishde, për t'a përgëzuat besimtar, i cili Allahu Azza wa Jall ja mundësoj që t'ja gjëron 30 ditë. Shumë për njerëzve, ndoshta sot, nuk e kanë atë gëzim, nuk e kanë atë knaqësi, si kur që e kemi ne, apo si kur që e kanë ata të cilët kanë agjeru. Do të thotë gjdo lodhje, gjdo mund, gjdo gjënë këtë dunjo, mbaron, mbetët vetëm se pastaj ajo të cilën ke korur ti. Nëse ke korur i badete dhe shpërblime të Allahu Azza wa Jall, atëherë do t'i gjesh në peshorën e veprave të mira. Për ata Allahu Azza wa Jall çka tha? E jemen me të dhejtë. Tha janë disa dit të caktuara. Sepse si pas kalendarit islam, muaj i ka 29 dit, apo i ka 30 dit. E për ata Allahu Azza wa Jall ka cikër e jemen me të dhejtë, subhanallah. Disa dit të caktuara. Çka dhëtë Allahu Azza wa Jall? Bituk milu l'idde. Për t'i plëcu atë ditët. Pastaj çka dhion, wali tu kebbiru Allah ala me hedepi. Dhe ta madhroni Allahun Azza wa Jall, që Allahu Subhanu wa Ta'ala ju ka urëzuar juve për të bërë vepra të mira. La'allekum të shkurun në mënirë që ju ta falendroni Allahun Subhanu wa Ta'ala. Pra këtar të gbira që i japëmi Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilahi illallah, Allahu Akbar, e ka në qëllim se të gjithë veprat janë vetëm se për Allahun e madhë. Të gjithë veprat të cilët i bëjnë vetëm për krijuesin i cili është një i vetëm, i pashosh për Allahun Subhanu wa Ta'ala. Po vëllezër të nderuar, sepse 7 ka qill, e 7 ka tokë, e janë zbrit libra, janë dërhu pejgamber, janë bërë luftat ashpura, kretë kjo vejpër është që ka është bo dhe kjo historik në tokë është bo vetëm për fjallën La ilaha illallah. Për ata Allahu Azza wa Jall thot walaqad ba'athna fi kulli ummetin rasul, ne kemi dërguar pejgamber në çdo popull. En ya'budu Allah, për ta adhuruar Allahun, për ta madhruar Allahun, për ta veçuar Allahun. En ya'budu Allah, ma lakum min ilahin ghayru, nuk ka zot tjetër për pos Allahu Azza wa Jall. Për atë Allahu Subhanu wa Ta'ala tha që aji cili e ka imanin e fort,
e ka besimin në Allahun i cili është La ilaha illallah. Men kale La ilaha illallah e mukhlisa min kalbihi të khërë lë gjenne. A i cili e beson Allahun sinqerisht me zemën e ti, do t'i garantohet ati personi gjeneti. E quajti Allahu Azza wa Jall qawlul thabit, e quajti fjallën e cila i ka rajt e saja thella. Qawlul thabiti, kelimetu tajjive, ke shëgjëratin tajjive, asluha thabit, wa fërruha fi sama. Allahu Azza wa Jall fjallë me mirë, është fjallë Allahu Azza wa Jall, e nuk ka fjallë dhe peshore më të madhe, se sa fjallë la ilaha illallah. Musa a.s. një ditë për ditëve se ishte bashkë bisedua si Allahu Azza wa Jall. Musa a.s. thirët kelamullah, fjala Allahu, ai që ka bisedu me Allahu Azza wa Jall. Dhe një ditë për ditëve i thotë, o Zotë, ma mundëso dhe ma mëso një dua, ma mëso një lutje që të të luti vetëm une me atë lutje speciale. Allahu Azza wa Jall i tha o Musa, tha thua i la ilaha illallah. Ajo që ka mësoj Allahu dhe thua i la ilaha illallah. Tha o Zot, la ilaha illallah krejt dynjoja e thonjë, krejt e tim këta. Tha o Musa, vëllahi, në peshore më uplu 7 katë qilë, edhe 7 katë tokë, edhe qka ka në ta njënën anë peshores, edhe më vendu në peshorën tjetër, në anën tjetër, fjala la ilaha illallah, do t'i peshon të gjitha ata që e pa vlerën e madhe. Pra ne duhet t'jemi të kënaqur që Allahu subhanahu wa ta'ala na i mbjelli në zemrat tona fjala la ilaha illallah. Për atë dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam një shok prej shokëve të zgjedhur Muadhi ibn Xhebeli, i cili ishte një nga sahabët e ditur nga fuqahat, e dërgoi në Yemen, fa innaka la ta'ti qawmun min ahli al-kitab, fa ti do të shkosh tek një popull të cilët janë idhtar të librit, të cilët ata janë krishterë. Awwalu man tad'uhum, të parën gjonë që ka kime e bo të ata njerëzi ku të shkojsh, do t'i thirish në shahadeti la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Kjo është ajo esenca, palca e besimit. Për atë, aji cili ka bu gjunahe, edhe ndoshta përshak gjunaheve të shumë ta do t'i që në zjarë gjeheneri. Mirë po, Allahu Azza wa Jall dhe t'ju thotë e melekve në zjerë një gjdo kanë që cili ka në zemrën e ti sa një grimës atomi i mojë. Do të shohin melek, do të nxjerrin deri sa, do të shohin se nuk ka tjetër gjënë si ka mbetë. Thotë Allahu Azza wa Jall, a nuk e shihni se ki e ka një qëfar tartë, një qëfar bitake, e cila shkurat i la ilaha illallah. I thotë, edhe pse i ka të gjitha ato gjunaat, dhe ndojni këtë fjallë la ilaha illallah në peshore, do t'i anon të gjitha mëkatët dhe thot se ki person është për në gjenet. Elhamdulillah, kjo është punë e madhe dhe dhejzët të ndërruar. Sepse a i cili e ka këtë fjallë të madhe të Allahu Azza wa Jall, ja ka garantu vetit dhe gjenetit. Tha, pejgamberi alayhi salatu wa selam, gjenë e parë, të cilë do t'i thritish njerëzit është shahadeti la ilaha illallah. Nëse ata e pranojnë shahadetin, nëse ata bindën se s'ka Zot tjetër përpos Allahut, i cili meriton me të drejtë të adhurohet, Allahu Azza wa Jall, dhe s'ka Zot tjetër përpos ti, atëherë ta ditën gjithë që do t'ja mësojsh atyre, mësoja se Zot ja u ka bërë obligim atyre, 5 kote namazit ditën edhe natë. E këtu, do të ndalmi pak se është një ibadet i cili është lidhja e fortë me Allahun Azza wa Jall. Allahu subhanahu wa taala kur e zgjidhi pejgamberin alayhi salatu wasalam dhe e obligoi me mesazh, e obligoi me shpallje, e obligoi me thirrën dinin Allahut 13 vjet në Mekë, thirrën në tauhid, në fjalën la ilaha illallah. Pastaj në
cilë e dikisht ata është vështërsi gjatë kësajna, kur i ndroj jetë bashortja e vetë, Khadija radiallahu anha, e cila ishte kraj i djatë një pejgamberit alayhi salatu wasalam, e ndihmonte me pasurinë e saj, e ndihmonte me përkrahjen e saj, e ndihmonte me të gjithë aspektet, e kishte edhe haxhin e tij, i cili ishte Ebu Talibi, ndroj jetë dhe kjo ishte një dëshprim, një mërzie madhe për pejgamberin alayhi salatu wasalam, se dy personat të cilët i ndihmuan në rrugë, ata vetëm se ndruan jetë. Mirë po, Allah azza wa jalla për t'ja përforcu që këtë fjallë la ilaha illallah, për t'ja përforcu kontë në rrugën e Zotit, për t'ja përforcu dinin dhe imanin të cilin e kishte në zemër, e thiri ku? E thiri musafir në Miraç. Që nuk kishte shku asë një krijesë, prej kur ishte kriju dënjaja, prej kur ishte kriju dënjaja, e deri në kohën e Muhammedit alayhi salatu wasalam, e pas kohës Muhammedit alayhi salatu wasalam, deri në ditën e kiametit nuk ka mundësi askush me hip në atë vendin e lartë, në Israel, cila quhet Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha, vendi më i lartë mës afër me tek Allah. Mas afër me tek Allah. Deri sa Gjibrili alayhi salatu wasalam hipi në qilin e parë, e dytin, e tretin, e deri sa mritin e qilin e shtatë. Kur mrirë i qilin e shtatë, pejgamberi alayhi salatu wasalam po e shikon Gjibrilin alayhi salam se Gjibrili po ndalet. Po i thot, o Gjibril, a nuk po më shoqëron, thot, o Muhammed, deri këtu e kam atë kufirin të. Deri këtu e kam vendin të. Nëse unë edhe pak ngritën bashkë me ti, unë edhe të digjëm. Lau të katë dëmtu, le të lehtarakt. Nëse ngritëm edhe pak, kam u tje. E nga mbira, lësë atë sëlam, hipje dhe mënajtë. Dhe qka ishte krejt kjo uthtimi, dhe qka ishte ketë kjo zgjelja deri lartë, ja dha një dhuratë. Ajo dhurata ishte pas imanit, pas shahadetit, pas bindjes në Allahun, ishte namazin. Ishte namazin. Dhe i tha, o Muhammed, kjo të tjetër për ti dhe për umetin tanë. Dhe pejgamberi alayhis salam i vetmi krijesë që ka hipë në qilë, dhe nuk do të hipë më asë një krijesë tjetër. Mirë po Allahu azza wa jall në mësoj neve në Kur'an, në tha se ai që do të afrohet, sikur se me qenë miraç, ai i cili e falë namazin o shumë afër Allahu, sikur se me qenë miraç. Allahu azza wa jall a thonë, was gjudë, wab terim. Banë sejshde dhe afrohu të këllohë. Aqrabu ma yakunu 'abdi min rabbih wa huwa sajid. Tot pejgamberi alayhi salatu wasalam, mas afër mi robi është me Zotin kur është ai në sejdë. Për ata ne vlezë të nderuar, në momentin që lind fëmia, që del prej barkut të nënës, gjën e parë çka ja mësojnë fëmijës, çka ja mësojnë gjën e parë fëmijës, ja dhirim ezanin vesh. Qka do në thot e zoni? Tja bëjsh, tja përkujtoj se o ti ke lindur musliman. Si shta për nga meri alai sallatu vësallam, kullu me u ludin, ju u ledu ala fitra. Qdo i posa lindur, lindën me natyrshmërin e ti. Musliman li, 100% musliman. Subhanallah. Fe ebewani, au ju hawidani, au ju mesirani, au ju me gjisani. Baballar, prindrit, janë ata që pastaj djalin e tyre, ose e bëjnë jehud, ose e bëjnë krishter, ose e bëjnë mushrik zarkutist. Ama nërigjin, qka? Nërigjin lind musliman. Nuk ka nevoj të mija i vogël musliman kur të linde, ti thuj e shahadetin bënë musliman. Jo, ajo musliman. Mirë po të krishter të angështu, ja. Të krishter sa të mija i vogël, nëse nuk dërguat një kisht e prifti, nëse nuk pakzotaj nuk o krishter, nëse vdesh pa e kritzuat nuk e vurosit e vore të krishterve, thëjtë se ki nuk është krishter. Qa është në rinqin ki? Në rinqin është musliman. Për ata, fmit e muslimanve kur lindin në tërshmërin e pasër, lindin në rinqinën e pasër, besimtar, dhe gjenë e parë të cilën një mësoj fmive tonë, ja u mësojmë qka, ja u ledzojmë ezanin. E atin ezan qka pojmi,
حيّال الصلاة. باسي چه طيمي الله أكبر الله اجتماف. طيمي أشهد أن لا إله إلا الله. توهيد. أشهد أن محمد رسول الله. باس طيم صيمي چكا. حيّال الصلاة. أيام النماز. Tam soim prej fëmirijës se ti duhesh ta lidhësh o musliman zemrën tënde në namaz. E cila është lidhja më e fortë me Zotin. Për shkak se të gjithë, edhe farzët, edhe obligimet, edhe shtyllat e fesë që janë pesë, njeri nëse ka mundësi me i bo, i ban nëse s'ka mundësi bin prej atina. Nëse ka mundësi njeri me shku në haqë, shku në haqë. Nëse s'ka mundësi me shku në haqë është shtrejt, a e ka obligim me shku në haqë, se ka obligim. A e ka se vapin e haqët pashku, se s'ka mundësit. Edhe Allahu nuk ja li haqët. A i cili ka pare zëqatit, e ka rritë sasien e zëqatit, dhe ka ndetë pare të a i një vjetë pa i përdojë. A ti personit i takon me dhonë zëqat, nëse nuk jep zëqat, a i ka mund dënu për Allahu të zëvëgjët. Se që ajo pjesat të cilët e gjime edhon zëqat, nuk është para jote, është para e fukarajës. është para e fukarajës. Kanë thonë djetarë si, për ata është qujtë zeke, është qujtë zëqat, i zëqat së është pastrim, e pastron pasurin tënde. Ajo pjesat të cilët e ka me edhon, e ka obligim, dhe si kur se mja paspon një bëshdjes bërgj dhe shmja këti, pra e është bërgj e fukarajë. Mirë, nëse ki personi ka, i jep, nëse ki personi nuk ka para, atër qëka ndodhë? Nuk ja lipa Allahu Azzawajal, i bjene dhe kjo. Pastaj, nëse njeri ju është i shëndosh, a gjëran, nëse është i smur. Allah i shëroft, musliman ton, të smurit ton. Ato të cilet janë smur, që s'ka i musim a gjëru, Allahu Azzawajal ju ka lën rrugdalje. Që i ka thonë, për shdo dit, ta paguini ka një fitër. Ka njësa një personi cili e ka një ushqim me satak që ka majë. Edhe me ketë 30 ditë paguat ki e ka shpërbimin si kur se ma gjëru. Fjallë është për ati cili është i smur dhe nuk ka mësi ma gjëru. Si kur fletë që ka në smujet në ndryshme. Mirë, kur ka arte namazi, a ka thonë Allahu Azzawajal dhe Muhammedi a.s. se i bjen obligimi për këtina? Ja. Namazi falë dhe njësi e pasunik, edhe njësi e fukarar. Namazi falet edhe nësi një ri, edhe nësi një plak. Namazi falet edhe nësi një smur. Nëse kemë mësim ku falë në kam, e ki farës, obligim farës në kam. Nëse farës musht, se ki prangë në namazë. Nëse s'kemë mësim ku falë në kam, është plak, është i smur, falet në karike. Amë obligimi nuk i bjenë. Nëse s'ka mësim ku falë në karike, është edhe në spital i shtrimë. Edhe i ka aparatin e zemrës, pusin, qka e matin edhe treva, e ka dhe infuzijën të cilën e me. Duhet me e falë me isharet deri sa e ka mendën me vetë. E kur ta hukë mendën atër, kur bjere, dhe të thotë më nuk e dirë më vetën, atër nuk e ka obligën. Dhe të thotë, shikoj e pse i ka thonë aqë rëndësit madhe, sa jo që e lidhë me Zotin, që e lidhë pes kona mas, ti drejtojt kryusit vetë, dhe ta falendëron Allahu në Zogjel, dijes është namazin. Për nga mbega një salatë dhe selam në thotë kështu. Gjdo person në trupin e ti i ka 360 njëje. 360 unoza në trup. Subhanallah. Njeri ju 360 njëje. Edhe ka thonë vikull një sulamet i sadaka. Gjdo njëje që e levisti, që e levist qafën, i levist duhet, e levist trupin, e levist gojen, levis të të 360 njëje. Dhe të të qdo njëje prej saj, për shakës Allah të ka dhonë shëndet, të ka dhonën, dhe me dhonë, ti t'eshi shëndo që ti levis shumë njerëz janë shtrim, e ka obligim me dhonë qdo kush, ka një sadaka për qdo njëje. E ka thonën për nga mbejnë a.s. mjafton sadakaja e krejt tive 63 njëje, mjafton qka? Mjafton dyre qatë nga mështë, aji që i falë jepë sa dhe pa krejtë, sa dhe duha. Në më thonë, mësë namazin sa bojë, pas i dalë dyre komplet, i falë dyre qatë, e ka si me dhonë sa dhe ka për 360 njëje.
Çka është ajo? Është namazi. Dhe në fund, ajo çka na bën në fund? Na bën të thot në fund, që ne edhe kur e përcjellim vetën tonë në fund, kur e përcjellim dynjën, e përcjellim me namaz xhenaze. Me ezan, me namaz rritet, por ata pejgamberi sa kanë sa i vogël nuk ka thonë në shtirin të punoje. Nuk ka thonë kurrë. Mura ulade kum bi salati wa msaba. Mësojni, urdhërojni fëmijët e juve me namaz 7 vjet. Nuk ka thonë se në agjerimi për 70, edhe se me mëcu Ramazan për 70 është mirë. Po ka thonë namaz, se ka cek Ramazan. Me tregu se me mbush muslimani me namaz. Edhe pastaj dhe kur ta falë me, që ka thonë njoni, kime ardhë një ditë, kime hinë gjami dhe kime falë namazin. Po më varët, a kime ardhë dhe ta ka me të fru dukusht. E lumë ja i cili vjetë me kam të vejta falët, e mirë ja i cili vdes edhe marë njës dhe vinë gjami mi a falë namazin e gjenazës. Edhe funta, e cila një minut në fund, vlera e gjamiës është shumë e marë. Ju dhëtë me falimdru Allahun Azzawajal që Allah subhanë tala va ka më mësue që mund tërtu kjo gjamië në këtë lagje. Dhe ajit për me falimdru Allahun duhet më arë më interesu për këtë gjamië. Se alhamdulillah ka dashtë Allahun një person i cili nuk është shqiptar, arab. Për shpirtin e babës vet i ka dhënë 100.000 dollar i cili është kuwaitian. I ka dhënën për këtë lagje që mund rejsh këtë gjamië. Dhe pastaj di sa përmirë sa i kam bon dhe kam rritë gjamia dhe një këtë vend. E për mëmbajt këtë gjamia është ma e ranë se sa për mëndreqë. A i cili e mbërman gjamien, Allah vësë gjithët, inë me je mur mesajit Allahi, men e men e billahi u eljom i lakër. Ka të regu Allahu se atat të cilët ka në besim iman, janë atat të cilët kujdesën për gjamin Allah. Sepse këtë gjamia është e rej dhe me prezencën e juve zbukurohë. Dhe me ndimën e juve në batë. Dhe ato janë dalën deri ku kam rije, edhe disa përshdi, elhamdullaj, ka në falë borgjin, ta shkam vejt e jone mu interesu për gjamin, me ndimu sa kemi mësi, dhe vetëm se kështu në batë kjo gjamia. Dhe kemi apel, për ata më fru një minut t'jo mërë, që kisha, dhe më thonën, si mesaj t'ja u dërgoj nga kryesia, të cilët ka në kërku që gjemati t'interesu në pak i kësoj mahalës, nështë nuk e ka ndi se s'ka minar dhe nuk në të gjohë, ndoshtë e zoni, edhe kjo është mungesi finansëve që s'kina mujt, s'kina rrit, alo me ndrejqe dhe minarën, pa isha Allah tonë Allahu del në dukush edhe e merë përsi për edhe këtë pun, e isha Allah tala ka dhe ka dalë që e thojnë ato pika pika, më shëtë pusi, e lusim Allah në zvegjel, që Allah subhanë tala të në ekranon vejtërat tona, që t'la bënë frityre që t'la bënë frityre që t'la bënë frityre që t'la bënë frityre që Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Para se me falë Bajrami, se hindi koha e Bajramit, për çak se Bajrami falët një herë në vjet, është mirë dhe thot që shkurtimisht të regohet se si është forma dhe një mënyra e faljes Bajramit. Së pari herë bëhot një jetë me falë namazën e Bajramit, u ktheva ka kyr vjarë dhe u bona tabi imamit. Pastaj, imami mërë të këbirë, e mërë të këbirën e parë, dhe pastaj e ledzon Subhaneken. Pasi që ta so Subhaneken, imomi i merë tre tekbira, Allahu Akbar, këllë shumë, Allahu Akbar për zdyti, Allahu Akbar për streti. Kur ti ban tre tekbira, e fillon me surët të Fatiha, pastaj e bashkanqet një surët tjetër, pastaj shkon në ruku, i bën dy sejtë, edhe kthehet në rekatin e dytë. Në rekatin e dytë, e lezon elhamdulillah. Pastaj lezon një sure, pastaj mirën tre tekbira. Në tekbirin e katërt shkohet në ruku, pastaj bën dy sejdë, në tehijat, jep selam djatë dhe në majtë, me këtë mbarohet Bajrami, husim Allahu Azza wa Jall, që i t'jukov për hajër Bajrami dhe Allahu Azza wa Jall për përnohë të gjitha, vekra dhe punën të mira. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi alhamd, alhamdulillahi kathira, walhamdulillahi bukratan wa asila, alhamdulillahi alladhi hadana lihada, wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah, alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, kama yuhibbu rabbuna wa yirda, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ف
Falënderimi i takon Allahut Azza wa Jall, për mirësitë dhe dhuntit i cili vazhdimisht na gëzon dhe na dhuron. E falënderojmë Allahun Azza wa Jall për këtë iman dhe këtë besim i cili na ndriçoi në zemrat tona. E falënderojmë Allahun Azza wa Jall i cili na zbriti librin më të zgjedhur, Kur'anin, librin e Allahut Azza wa Jall. E falënderojmë Allahun Subhanahu wa Taala i cili na i bëri obligim muajin e Ramazanit të agjërojmë dhe të marrim shpërblime dhe devotshmëri tek Allahu Azza wa Jall. E falënderojmë Allahun Azza wa Jall që na privilegjoi dhe na zgjedhi në muajin e Ramazanit të agjërojmë dhe shpërblimin ta marrim në ditën e Bajramit. E falënderojmë Allahun Azza wa Jall për mirësitë dhe dhuntitë e tij të panumërta të pakufishme. Lezër të ndëruar, kjo ditë është ditë e madhe, kjo ditë është ditë gëzimi, kjo ditë është ditë hareje, ditë gëzimi në fytyrat e muslimanëve, është ditë gëzimi në zemrat e besimtarëve. Pra besimtarët sot e festojnë këtë ditë e madhe, e cila është festa e Fitr Bajramit. Pra kjo ditë e madhe është një gëzim i madh i muslimanëve, që Allahu Azza wa Jall i ka privilegju besimtar dhe musliman që të ndjenë këtë knaqësi pasi që ata e murën shpërblimi një muaj dit të cilët u angazhuan me adhurime të ndryshme të shumta. E falendrojmë Allahum Subhanu wa Ta'ala që Allahu Azza wa Jall në bëri pjestar të kësaj feje së madhe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Dhe zëtë ndëruar, kjo ditë e madhe është një ditë e cila duhet që një me zveti besimtarë, vlezrit, familjarë që të ashtrim dorën njëri tjetërit. Është ditë e cila është ditë e gëzimit, duhet të nxjerrim nga gjoksat tonë hidhrimët të cilët e kemi pasë më herë. Nëse qoftë jemi hidhruar me vlezrit tonë, apo jemi hidhruar me familjarë tonë, apo jemi hidhruar me këshit tonë, kjo duhet tjetë dita e gëzimit, duhet tjetë dita e busqeshës, duhet tjetë dita e cila e shtrim dorën dhe afal, ja banë për hirtë Allahut, ja banë halal. Pse vlezër të nderuar? Sepse ne kemi kërkuar një muaj nga Allahu Azza wa Jall që të na falë, dhe Allahu Azza wa Jall pasi na mundësoj që të amrim këtë Ramazan me knaqësi, të amrim këtë Ramazan me shëndet, kjo është argument që Allahu Azza wa Jall na i ka pranu dhe na ka mëshiru, kështu që ai që donë që të mëshirohet, ne ta mëshiron vllahun e ti. Si donë ti që t'jesh i mëshiruar, nëse ti nuk e mëshiron krijesën, mëshirohuni krijesat në mes vete, që t'ju mëshiron Allahu Azza wa Jall. Mu për atë, pejgamberi alaihi salatu wassalam tha, që shejtani e ka humbur shpresën e ti që muslimanët në gabishurin arabik t'i kthehen adhurimit të djallit të shejtanit, por nuk i ka humbur shpresat që të shtin përçarje mes muslimanëve. Pra duhet që t'ja them humbur shejtanit, duhet që t'ja them kamën shejtanit, duhet që në ditën e Bajramit futet gëzimi në çdo familje. Nëse kemi pasur ndonjë mosmarrëveshje, shkaku i ndonjë gjëje e cila është e thjeshtë, apo nuk ka qenë i thirrur ndarsën, apo nuk ju ka përgjigjë ndonjë ftese, apo ka qenë ndonjë mohabet në një llaf që nuk ka peshë të vogël, shejtani ka vot madhe, ti thuj shejtani se unë për hir të Allahut e do ti ti këtë hidhrim, se kjo është ditë e gëzimit dhe ta manifestoj gëzimin tem në fytyrën teme, në zemrën teme dhe t'ja zgjati dorën çdo besimtarit, çdo muslimanit i cili është sot i gëzuar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Vlezër të nderuar, është dita e Bajramit ku ne si besimtar e kemi obligim që t'i gëzojmë fëmijët e tonë me teshat e reja. E kemi obligim që t'ju blejmë dhurata, sepse është një ditë e gëzimit. Pejgamberi alayhis salatu wassalam ka thënë, "Hadu të hadu, jepni dhurata njëri tjetrit, t'ju shtohet dashuria." E sidomos në ditën e Bajramit, na shtohet dashuria, na shtohet ajo shoqëria dhe afërsia mes prindërve, mes fëmijëve. Lejohet që të jepë dhuratë edhe vllau-vllau. Lejohet që të jepë dhuratë edhe nanës. Lejohet që të jepë dhuratë edhe bashortës, nëse ata jo muslimanë
muslimanët i kanë festat e tyre, të cilët për 8 mars e 7 mars e japin hedije, kjo është koha e jonë, ditë e madhe e gëzimit, është ditë e bajramit, është ditë e xhuma, është ditë e më e mira që ka lindë dielli, është ditë e gëzimit madhë që ne nesën e muslimanëve t'ju busqeshim. T'ju fonin fjallë të mira, t'ju japin buraka, që t'i gëzojmë edhe ata në mesin tonë të cilët janë. Qofë sot t'i gëzojmë edhe ata të varfër, nga jetima, nga skamnor, nga ata të cilët janë të dopë materialisht. Që ne sot bile t'i gëzojmë musliman, sa kemi musime, musi tone. E aji cili e gëzojmë një vlau dhe put, gëzimin, në gjoksin e ti, Allahu ka për t'ja gëzu zemrë dhe shpirtin dhe për t'a botë të rahatëshëm dhe gëzua. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Wallahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Duhet që këtë të manifestoj me familjen tonë, e jo t'ju mbese me rakëtimin e tonë, sikur se që ishim të vegjël, që ne, kër e pritshmin vitin e ri, i pritshmin ata dhuratët, të cilit ishim të mbështjellura me çokoladë, dhe ishim të mbështjellura me ambërsi. Po ne ta bëjmë këtë në Bajram, se mësë shumë ti na fajnë për kujtimet familjen tonë vitin e ri, se sa Bajrami. Sepse nuk e kemi mbjellur në shpirtin, në zemrën e thmirë tonë, që t'i gëzojmë me dhurata që kur ngritën ata në mëngjes, namazën e sabahu, kur kthehet baba i tyre në shtëpi, t'i gjejnë ata dhurata dhe kur njëherë dhe t'a harrojnë këtë gëzim të madhë. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Pejgamberi alayhi salatu wassalam u gëzonte dhe u gëzonin sahabët me ditën e Bajramit dhe kur u takonin në mesin e tyre, thoshin taqabbalallahu minna wa minkum salih al-amal. Allahu ja u pranoft juve dhe na i pranoft neve veprat e mira dhe ju urojshin Bajramin në mesin e tyre sahabët dhe shokët e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Bile në xhamin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Disa të Etiopisë, disa të Afrikës, luinin disa lojnë në oborën e pejgamberit a.s. në gjamin e ti, dhe pejgamberi a.s. edhe se gjamia është për namaz, edhe se gjamia është për ta paramit për ta përmet Allahum Azogel, mirë për në ditën e Bajramit, kur i pa duke lozur ata, kur i pa se duke busqeshur ata, se janë të nafrët të lumëtur, u gëzu pejgamberi a.s. Deri sa Aisha radiallahu anha, ta e Rasulullah, ka mundësi që ti shikoj, e hipni në supin e ti, dhe i shikon të se si muslimanët bëjnë lorja, bëjnë lojra, dhe gëzohen së bashku. E lusim Allahun Azogel, që ti gëzon musliman për çdo vjetë, edhe ato musliman që gjindën në përvendit situatet fështira, në për lufta, në përvendit të ndryshme, mës t'i harojmë në duan e tyre, që Allahu Azogel t'i fut edhe në gjoksat e tyre bukurin, knatsin, lumëturin, ashtu si që jemi të gëzuar ne, e gëzofshi ditën e Bajramit, për shumë vite në familet tuaj, ta gjenja të ndrahtësin, atë afërsin, dashurin, deri sa ta takojmë Allahun Azogel, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Lezër të nderuar, kjo është një ditë e madhe që ne si musliman t'ja shtrim dorën njëri tjetrit dhe t'ja bëjmë halal. E gëzofshni Bajramin dhe qofshni të lumtur me familjar tuaj, me të afërmit tuaj. Allahu ju bekoft, Allahu ju dhash bereqet. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. الله أكبر الله